Marja e masave të një pasnjëshme për të parandaluar për hapjen e COVID-19 në vendin tonë ka krijuar një situatë të pazakont edhe në qytetin bregdetar. Për mikrofonin e Adrianet, kryetari i përkohshëm i shoqatës Durrësi, Abdullah Delialisi, cilëson si të domosdoshme këto masa, duke nënvizuar se 90% e qytetarëve po e respektojnë rregullat e përcaktuara, duke treguar kështu një shkallë të lartë ndërgjegjësimi. Unë mendoj se këto masa janë të domosdoshme, se nuk është se i ka thënë X-i apo Y-i domosdoshmë si politikan, po këto masa i ka thënë organizata botërore e shëndetësisë, janë përkrahur nga specialistët mjekëtarë, kështu që natyrisht ato që janë profesionistë rekomandojnë këto masa. Edhe ne jemi detyrueshëm të zbatojmë këto masa. Do thënë, po të nisim nga një proverb që kanë gjermanët, befelis befel, urdhni është urdhën, edhe ne duhet zbatojmë të urdhën që është për të mirën tonë. Këtu nuk ka asgjë të keqe ke, ajo. Këto masat natyrisht duhet të reflektohen me pjesën tjetër, me kontributin që duhet të japi pushtetit qendror, në lidhje me biznesin, në lidhje me punëtorët që kanë ngel papaga, ku të dihon një tjetër, por më merr mendje që ato do të shohin buxhetin për plotësimin e këtyre hallkave që kanë mbetur pasu. Unë me sapo i shoh, si do të thon 90% janë të ndërgjegjësuar. Po zbatojnë këto masa, natyrisht mund të ketë edhe një brez të ri apo një tjetër që dhe nuk ashtu dhe kjo mund të jetë edhe në shtete shumë zhvillueme, por më kënaq fakti që në qytetin e Durrësit kjo po zbatohet në masën 90%, sepse unë i kam pasë, thash duke pasë shpinë në bulevard, e kontrolloj nga balkoni si që shtek funksionon, dhe mbram e pasë që në orën 6 mas dite, Durrësi ishte totalisht i vdekur asnjë lëvizje. Ndërkaj, kryetari përkohshëm i shoqatës Durrësi shprehet se shqetësim mbeten grumbullimet e të rinjve të cilët mund të bëhen mbartës të këtij infeksioni të rrezikshëm. Në lidhje me gjobën, Noshta është për të avur në drejtim këtë popull, do mu do më duke të tepër, se nuk ka i pare këtë popull për të zbatu, por noshta vetëm forca mund të detyroj, po të duke të tepër nëse qytetarë nuk do të respektoshin të tjetit, do dilshin larg njëri tjetrit, do dilshin të gjithë të pajisëm me maska, por u ka vurë re që në moment që lën pak të lirë, ato grumullohen në tufa 5, 6, 10, grumullohen dhe pa sidomos brez i ri. Sepse duke menduar që është i ri dhe duke pas gjithmonë atë imunitetin më të madh se gjonash, ai mendon se atë nuk ka për ta gjetë gjë. Po ai mund mos smuret vetë, po bëhet bartës i infeksionit. Duke u ndalur konkretisht te puna që po bëhet në terren, zoti Delialisi vlerëson si të domosdoshëm dezinfektimin periodik të hapësirave publike. Sipas tij, ky proces nuk duhet anashkaluar as për vend depozitimet e mbetjeve, veçanërisht ku mungojnë kapakët e kazanëve të mbeturinave. Në masat që do t'i kujtoja pushtetit lokal të vazhdojmë me dezinfektimin e qytetit. Dezinfektimi nuk bëhet një ditë. Dezinfektimi duhet bëhet shpesh dhe jo vetëm bulevardin kryesor. Dezinfektimi duhet bëhet pothuajse në të gjithë qytetin. Për shkak unë kam shtëpi në bulevardin kryesor dhe aty e kam parë që është bërë po një dite, por nuk ka vazhduar në plazhe, nuk ka vazhduar në pjesë të tjera të qytetit. Kështu që ky dezinfektim është i domosdoshëm. Pse e them unë që është i domosdoshëm? Qytetarët tanë nuk e kanë të gjithë atë kulturë që mos pështyjnë për tokë. Duke pështyjë, mund të mes tyre mund të jetë dhe një prekur nga COVID-19 dhe këpuca shkel gjithandej me këto këpuca. Shkoj shpi, pra mikrobi hyn, dashi pa dashi. Jenë rrethana, krijohen rrethana për ta mërë, për të infektu me këtë. Pra ne, pushteti vendor, duhet kujdeset pak më shumë për të bërë dezinfektimin e qytetit. Ndërkohë, zoti Delialisi thekson se një nga problemet e krijuara nga kjo situatë është edhe fakti që të infektuarit i fshehin personelit mjekësor një të dhënë domethënëse, siç është ajo historisë së udhëtimit. Por sipas tij, ka një zgjidhje që do të jepte fund ngërçit të krijuar. Në këtë vështrimin tim ka një mënyrë, nëse sistemi i mjekësisë nuk është i pajisur me pjesën e informatikës për të hyrë në sistemin tim dhe për të parë vjen apo s'vjen, unë do të rekomendosha këtë, kam shkruar edhe në Facebook, do të rekomendosha, kërkoj pasaportën. Në pasaportë zvula, për shkak që nga janari e kënej, nga ke ardhë. Dhe aty që aty tregon, do të thonë nuk ka nevojë ta pyesësh ose të fillosh me analizat, po tregon që ky ka ardhur nga një vend i infektuar me këtë sëmundje. Prandaj duhet marrësh masat për ta shohur. Kryetari i përkohshëm i shoqatës Durrësi shprehet optimist mbi vazhdimsinë. Shqipëria do të regjistrojë një numër më të ulët të infektuarve, shprehet ai, duke treguar edhe arsyet që çojnë në këtë përfundim. Unë mendoj se Shqipëria do ketë më pak
të infektuar. Së pari, sepse erdhi më vonë se sa u shfaqa ne, dhe gjithmonë kur vjen më vonë, vjen edhe pak më i dobësuar. Këtë e kam dëgjuar nga mjekët, jo thjesht është mendimi im. Por Shqipëria, dhe sidomos Durrësi, ka një fat shumë të madh, që duke pasur 250 me diell në vit, duke pasur detin pranë, jodin, krypën edhe diellin, që janë shumë i dhënës, Durrësi do ta kalojë them edhe më lehtë se sa të gjithë të tjerë. Duke theksuar kujdesin e veçantë që duhet treguar nga secili prej nesh gjatë kësaj periudhe, Zoti Delialisi apelon për respektim të rregullave të përcaktuara për të minimizuar rastet e infektuara me COVID-19 në Durrës, por edhe më gjerë. Një mesazh që duhet i përcjellë qytetit tim, edhe qytetarëve të mi, që jemi gjithmonë pranë atyre me mend me zemër, është Durrësi qytet i lashtë, më i lashtë i Shqipërisë, mbi 3000 sa vjet qytet. Dhe ka pasur shumë e shumë ngjarje të tilla, jo vetëm epidemina, ka pasur tërmete, këtë gjitha, ka rënë dhe shkritë e kanë. Kështu që qytetarët dursak nuk duhet tremen, nuk ka vend për të tremë, por nuk ka vend as për të neglizhuar, për indiferentizëm, ndaj masa për të marrë. Pra nuk ka vend as për njënën, po as për tjetërin. Dhe besoj se do të kalojmë së bashku. Kjo nuk mund kalohet vetëm me një urdhër apo me një njeri, kjo duhet kalohet së bashku, me mirë kuptimin dhe të gjithë për të kaluar këtë epidemi që na ka rënë për pjesë për ta kaluar. U importu, së importu, pa kërënësi ka. Në këtë situatë, apeli im për qytetarët dursak është të respektojnë rregullat që janë vendosë, në mënyrë që të ruajnë veten edhe të afërmit e tyre, njerëzit e tyre, miqtë e tyre, për ta kaluar sa më shpejt të situatë.